Atëherë, Akademia Nasiha është themeluar në vitin, këtë vit, në më thonë 2023, në shtator të vitit 2023. Nëse me programin Nasiha nuk është se jemi të rinë, që nga 2013, kër është lansu kjo program, mire me kurset të mësim besimit, po në formë të këti loje, në më thonë në një vend me adres, jemi në më thonë tane. Akademia Nasiha ka marrë emrin prej programit Nasiha, një programit cili është një kurikul e veçantë islame me metodat më bashkohore të mësimdhënjes dhe mësimdhënjes, e cila ka 8 nivele të përkthyera në gjuhën shqipe, është botuar në Angli nga shtëpia botuese en Nasiha dhe përmban 8 nivelet me nga 7 lëndë, më thonë secili nivel prej tyre. Nivel pas niveli, një fëmijë i cili i kryen këto nivele, nëse nuk e kryen në medreset e lartë, atëherë mund të themi që e ka kryen në medreset e ulët, sepse e përgatit tamam fëmijën që të jetë një besimtar i devotshëm, një besimtar praktikues në jetën e tij. E nga ky program edhe jemi inspiruar që ta vendosim edhe emrin Akademia Nasiha, sepse feja është këshill dhe ne kemi dashur të jemi një derë këshilluese për të rinë dhe të rijat. Fjala Nasihat i vjen apo Nasiha i vjen këshill, apo? Këshill. Që në gjuhën shqipe më qenë se shpesh po akuzohemi pse po përdorim fjalë rrobe, por që ka kuptimin e vet kjo. Ne kemi disa foto të cilat i kemi përzgjedhur, më qenë se ka shumë aktivitete, por disa prej tyre që ne kemi pa që janë të rëndësishme, më ne i përshkruaj dhe komentoj pak a shumë se çfarë punë bëhet në këtë akademi regjie. Nëse kemi fotografinë e parë mund ta shohim. Atëherë këtu po flasim për kampingun veror që e kemi Nasiha Summer Camp 2024. Ky kamping është për herë të parë që është organizuar për grup moshat 6-12 dhe ne në këtë kamping kemi filluar që me një numër, e kemi menduar një numër pak më të vogël, por që fati dashit numri që shkoi shumë i madh, kërkesat ishin shumë të mëdha. Më shumë se sa që kemi prit. Më shumë se sa që kemi prit. Ideja jam ka qenë me fillim me 20 fëmijë. Por fatmirësisht kemi 50 fëmijë. Kërkesat kanë qenë edhe më të mëdha, mirë po për shkak të kohës së limituar dhe kemi dashur këtyre fëmijëve t'i japim maksimumin, që për herat e ardhshme t'i japim mundësi edhe të tjerëve. Është një program veror i cili përveç mësimeve që mbahen, domethënë edukimit fetar ku janë të përfshira 7 lëndë, kemi 3 lëndë për orë, për ditë që i realizojmë. Pastaj pjesa tjetër është edhe aktiviteti argëtues me fëmijët, që fëmijët janë të mirë prit shumë. Kjo dhe më thonë, secili prej tyre vjen me gëzim, vjen me zisë për ditën, për me ardhë ditën tjetër, dhe kjo një vëna bënda të lutë. Ka interesim vetëm nga fëmijët e muslimanëve, pa më dhe praktikusa, po ka edhe fëmijët të tjerë që nuk është që njifë ndosha shumë për praktikimin e fesë? Faktikisht janë të interesum të gjitha, dhe më thonë, përshkak se sot, pa dera ju e është hapur për të gjithë. Për të gjithë. Ideja edukimit sot kam betë, dhe më thonë, shumë ndjeshme, është si pikë, shumë ndjeshme duke e po adha që ju e përmendet që fëmijët sot pje edukon interneti, rjetë sociale, teknologjia, dhe ndarja e një kohë për mësim dhe edukim është ba sfiduese për secilin prind, andaj edhe Akademia ju në ka mendu në këtë drejtim që t'ju jep një hapsir gjithë prinderve që t'i drejtoni fëmit që sa do pak të ndohen pak edhe prej rjetëve sociale dhe të kalojnë një ku pak ma të mirë dhe ma të dobishme.